Mirë, jemi së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, ndjekim tani zotin Basha në një konferencë për shtyp. Dhe interesin publik. Dhe do t'i trajtoj ato shkurtimisht, pare se t'i kaloj fjanën për fajsuesve të medias, për pytjet në lidhje me ato dhe zhvillimet tjera që mund kenë. Gjatë javës që po lëm pas, është përvjuar edhe më qartë kërcënimi që i paraqitet paqes dhe stabilitetit në rajon dhe në veçanti sa i takon interesit tonë kombëtar Kosovës nga revanshizmi i Serbisë në dogmën e botës serbe. Hapi i fundit pa diskutim mbetet sulmi terrorist në Banjsk, akoma i pahetuar, por ajo që po vlon në Beograd dhe në qendrat e vendimarrjes të aparatit ushtarak dhe të sigurisë së Serbisë, sipas deklaratave të leadershipit politik serb, është armatosja dhe përgatitja e Serbisë për një konjunktur të volitshme politike për revansh në Balkan, e në veçanti revansh në Kosovë. Natyrisht, Republika Kosovës, institucionet e saj, por dhe partnerët tanë strategjik, i kam bërë të qarta qëndrimet e tyre. Jo vetëm me fjalë, jo vetëm me mesazhe, jashtëzakonisht qarta, siç ishin mesazhet e ish kryeministrit dhe ministrit aktual të punëve të jashtme të Britanisë së Madhe David Cameron gjatë vizitës tij të parë këtë vit, e bëri pikërisht në Prishtinë, por edhe me vepra siç janë angazhimet e partnerit tjetër strategjik, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për të përditësuar dhe forcuar kapacitetet mbrojtëse të forcave të armatosura të Republikës Kosovës. Ndërkohë që në Tiranë nuk dëgjohet gjë tjetër përveç se kukuvajkave të mëngjesit të kryeministria për të kuvendi edhe kukuvajkave të darkës, e dini ju se ku. Asgjë për interesin kombëtar, asgjë për sigurinë kombëtare. Dhe natyrisht, kjo është simptom e një klase politike të shkëputur totalisht nga interesi kombëtar, siç është shkëputur nga interesi qytetarëve shqiptar. Duan ta mbajnë të mbërthyer debatin tek lëret me porta të vogla, të cilat janë ndërtuar për interesat e tyre personale, kryesisht të këtij që është në pushtet dhe që bën edhe teatrin me regji të zhvillimeve pseudopolitike të javës. Çfarë zhvillime pseudopolitike kanë fjalën? Për ato të cilat nuk marrin parasysh asgjë në lidhje me diçka kaq shqetësuese siç është siguria kombëtare dhe siguria Kosovës, për atë që nuk merr asgjë parasysh se i takon interesit shqiptarëve në lidhje me ekonominë, me emigracionin masiv, me pamundësinë për të përballuar jetesën me pagat aktuale, me zhvatjen që i bëhet vendit me një paketë buxhetore më të lartën në 33 vite, por nga e cila nuk pikon asgjë tek shtresat e nevojë, tek fermerët shqiptar, tek pensionistët, përkundazi merren më shumë nga shtresat e mesme, nga profesionistët e lirë dhe nga shtresat e tjera. Po të kthejmë dhe një herë tek çështja kryesore. Sigurisht që kjo është një përgjegjësi që i takon qeverisë. Por kjo nuk do të thotë që opozita mos bëjë detyrën e vet. Spari konstatoi zero interes dhe përkrahje përveç fjalëve të bukura në drejtim të Kosovës dhe së dyti të bëjë atë që ka në dorë. Dhe opozita ka në dorë jo thjesht të tregoj me gisht plagën, të vërë para përgjegjësisë shkaktarin e kësaj plage, por edhe të kërkoj hapa aktiv për të paktën mos thellimin e kësaj plage apo shërimin e saj apo plagëve tjera. Ndaj ditën e hënë, Partia Demokratike do të depozitoj në Kuvendin e Shqipërisë një amendament të mega buxhetit që u kalua për 4 minuta, prej 7 miliard eurosh, me afro
1.3 miliarde euro shpenzime kapitale, nga i cili do të kërkoj ndarjen, rialokimin e 50 milion euro, afërsisht 5 miliard lek të reja, ndim ushtarake për Republikën e Kosovës.